Me takimet e turit të nëndë ka përfunduar në Tiranë kampionati 54 kombëtar individual i hapur i shaut. Nga 22 çifte me 44 shajist në ditën e parë, në ditën e nëntë u ndeshën 7 çifte me 14 shajist për të përcaktuar fituesit e këtij turneu. Në turin e nëntë, Seita i fiton ndaj Omarit, Pasku ndaj Karkanaqes, Sula ndaj Shatrit, Adrian Pustina ndaj Pacit, Ylvi Pustina Mehmeti në Barazim, Zarka fiton ndaj Biçokut dhe Adhami ndaj Eglatina Shabanit. Rënditja: në vendin e parë fituesi turneu të hapur, Ilir Sejita i Partizanit me 7 pikë e gjysëm. Në vendin e dytë Ilir Karkanaqe i Studentit me 6 pikë e gjysëm, në vendin e tretë Zeqir Sula i Partizanit 6 pikë e gjysëm, Satraq Pasku i Apollonisë në vendin e katërt me 6 pikë e gjysëm, në vendin e pestë Adrian Pustina i Tiranës me 6 pikë dhe Artur Zarka i Apollonisë në vendin e gjashtë me 6 pikë. U nderua me kupë për veteranët Fatos Omari. Kampionati i sivjetshëm u zhvillua sipas sistemit Zviceran, sistem mjaft i fortë ku ndeshëm njëri tjetrin shajistët fitues dhe ata humbës. Në këtë veprimtari të rëndësishme nuk morën pjesë Aral Dervish e Altin Çela, pretendent për rreshëm të kampionateve të cilët aktivizohen jashtë vendit. Ndërkohë gjatë këtij muaji është parshikuar që të zhvillohet edhe turneu ekipor i shahut.